Nëse prekni këto 5 sende të përditshme, duhet i lani duart menjëherë. Larja e duarve është e domosdoshme nëse dëshironi të shmangni mikrobet, por është veçanërisht e rëndësishme pasi prekni këto lloj objektesh. Larja e duarve kufizon transferimin e baktereve, viruseve dhe mikrobeve të tjera. Qendrat për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve rekomandojnë përdorimin e sapunit dhe ujit të pastër ose një sterilizuesi me alkol për të larë duart, pasi studimet tregojnë se të dyja janë mënyra efektive për mbajtjen e mikrobeve larg. Natyrisht, është e pamundur që duart tuaja të mbahen 100% pa mikrobe, por është absolutisht e domosdoshme larja e tyre përpara se të prekni këto objekte. Paratë. Këto ditë, ju mund të përdorni një kartë debiti ose krediti për shumicën e blerjeve, por nga ndonjëherë ju duhet të prekni lekët. Kur ta bëni, sigurohuni që të lani duart sa më shpejt jetë mundur. Studiuesit testuan parat nga një bank në New York dhe gjetën qindra mikroorganizma përfshirë bakteret gojore dhe vaginale. Dhe ADN-n nga kafshët shtëpiake dhe viruset, dorezat e makinave ose të autobusve. Larja e duarve është tepër e rëndësishme për të kufizuar për hapjen e baktereve dhe viruseve. Thot një dermatologe në qendrën mjekësore të Kolumbisë, një nga momentet që duhen larë me patjetër është gjatë transportit publik, ku shumë njerëz vazhdimisht prekin të njëjtat sipërfaqe. Menu të restoranteve. Restorantet mund të jenë vende të mbipopulluara, por menyja është mbartësi më i keq i baktereve. Studiuesit nga Universiteti i Arizonës zbuluan se menyt kishin një numër të madh të organizmave bakterial. Ato ishin rreth 185.000. Ka kuptim, pasi kaq shumë njerëz merren me menyt e restoranteve. Ju nuk mund të shmangni prekjen e tyre, por lani duart pas kësaj. Ekranin e telefonit. Tani që teknologjia është ngado, është çelësi për të larë duart pas prekjes së ekraneve. Një nga ekranet më të këqija janë ato nëpër aeroporte ose stacione trenash. Lajmi i mirë, larja e thjeshtë me sapun dhe ujë do të zvogloj transmetimin e këtyre patogjenëve.